Hashtag Thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. Hashtag Thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. Hashtag Thurje. Thurje. Në Radio 7. Në Radio 7. Shumica e njerëzve kanë pasur të paktën një herë një reagim të menjëhershëm. Mendoni pak për herën e fundit që keni nuhatur diçka të shijshme. A reaguat me ndonjë emocion? A keni pasur ndonjë reagim ndaj një vepre të bukur arti? A keni reaguar emocionalisht kur keni takuar një person të zemrës? Malcolm Gladwell është një shkrimtar që shkruan rreth mënyrës se si truri ynë ndikohet nga gjërat që ne as nuk i njohim. Ai quan këto reagime të menjëhershme që ne sapo menduam, gjykime të çastit ose vendime të shpejta. Shpeshherë ato ndikojnë tek ne pa e kuptuar. Programi për sot flet pikërisht për këto reagime të menjëhershme dhe për mënyrën se si ndikojnë ato jetën tonë të përditshme. Ja një shembull i lezetshëm se si truri ynë i krijon këto reagime të menjëhershme. Përgjigjuni këtyre pyetjeve në mënyrën më të shpejtë të mundshme. Çfarë ngjyre kanë rrët? Çfarë ngjyre ka bora? Çfarë pin lopët? Shumica e njerëzve kanë si përgjigje për dy pyetjet e para fjalën të bardhë, ndërsa pyetjes së tretë i përgjigjen me fjalën qumësht. Nëse edhe ju thatë se lopët pinë qumësht, nuk jeni të vetmit. Përgjigja e saktë është ujë. Por ishte ngjyra e bardhë që ju çoi tek gjykimi i çastit se lopët pinë qumësht. Malcolm Gladwell shkroi një libër rreth gjykimeve të çastit, të quajtur Blink, ose sa hapë mbyll syt. Në këtë libër ai tregon një histori që ka të bëjë me një gjykim të çastit. Në vitin 1983, Muzeu Paul Getty i dërguan një statuj. Ata besonin se ishte nga shekulli 6 para Krishtit. Studiuesit në muze i bën disa teste bazë për të siguruar që statuja ishte e vërtet. Nga testet e bëra, u krijua përshtypja se statuja ishte shumë e vjetër. Shansin për t'i hedhur një sy statujës e pati edhe Thomas Hoving, një menaxher arti. Ai e mban mend gjithmonë fjalën e parë që i vjen ndër mend kur është duke parë një vepër të re arti. Kështu ai po e shikonte. Zakonisht kur Thomas i shikon ndonjë statujë të vjetër të madhe prej mermeri, fjala e parë që i vjen është e vjetër, e bukur, e lashtë, madje edhe e rëndë. Duke qenë se është rrethuar nga arti për shumë vite, përvoja që ka ja bën më të lehtë punën për të zgjedhur mes artit të vërtet dhe atyre që janë kopje të artit të vërtet. Prandaj kur ai e pa këtë statuj, fjala e parë që mendoi ishte e freskët. Pra, gjykimi i tij çastit e bëri të mendonte se statuja nuk ishte miravjeçare, por ishte e re. Kështu specialistët vendosën ta analizonin mëtej, duke i bërë më shumë teste. Rezultatet e këtyre testeve treguan se statuja nuk ishte e vërtet. Ajo ishte një kopje shumë e mirë një statuje të vërtet. Personi që e kishte bërë, kishte punuar shumë për ta bërë statujën të dukej më e vjetër. Muzeu nuk ishte i gëzuar kur mësoi se nuk do të ishin në gjendje ta vendosnin këtë statujë në muzeun e tyre. Por ky vendim i çastit i kurseu muzeut vite të tëra turpi dhe pendimi. Ky ishte vetëm një nga shumë shembujt e efekteve që kanë gjykimet e çastit ose vendimet e shpejta. Por vendimet e çastit mund edhe të na ndihmojnë ta përmirësojmë jetën, madje edhe ta shpëtojmë atë. Imagjinoni që jeni duke ecur nëpër trotuar. Në mendjen tuaj, po mendoni diçka shumë interesante dhe as nuk e keni fare mendjen tek ecja. Në një moment, vendosni të ktheheni djathtas, por nuk e keni kuptuar se sapo keni dalë në një rrugë me shumë makina. Ngrini kokën dhe shikoni një makinë që po vjen me shpejtësi drejt jush. Pa menduar, ju kërceni menjëherë mbrapa në trotuar. E bëni këtë që të shmangni përplasjen nga makina, dhe ishte pikërisht vendimi juaj i shpejt për të kërcyer nga rruga që ju shpëtoi nga lëndimi. Gjithashtu vendimet e shpejta ndihmojnë edhe gjatë një urgjence. Për shembull, doktorët i përdorin gjykimet e çastit për të trajtuar dëmtimet. Ata reagojnë në bazë të përvojave të kaluara. Këto përvoja nga e kaluara i ndihmojnë doktorët të dinë pa u menduar se çfarë duhet të bëjnë. Nëse doktorët harxojnë shumë kohë për të marrë një vendim, atëherë mund të jetë tepër vonë për të shpëtuar jetën e një personi. Mënyra e shpejtë të menduarit e ndihmon që të kujdeset për të gjithë.
Thomas I thot se njerëzit I marrin vendimet e shpejta sepse duhet I marrin. Donjëherë njerëzit duhet të marrin vendimet e shpejta për të mbijetuar. Ka raste të tjera kur njerëzit I marrin ato vendime sepse janë të natyrshme. Përvoja tona nga e kaluara na ndihmojnë për të formuar vendimet. Kjo, pra ndihmon që vendimet të jenë të natyrshme. Gjykimet e çastit vijnë nga pjesa e pandërgjegjshme e trurit ton, prandaj ne nuk e dimë që po bëjmë gjykime të çastit deri në momentin që I bëjmë. Dhe këtë e bëjmë shpesh kur takohemi me njerëz. Një fjalë urt popullore thot: "Mos I shiko gunën, por shikoj punën." Që do të thotë se nuk duhet të krijojmë një opinion apo mendim për diçka apo dikë bazuar tek pamja e tyre jashtme. Ama njerëzit e bëjnë këtë çdo ditë dhe për fat të keq, këto gjykime të çastit pare mirë mund të jenë të gabuara. Gjykimet e çastit vijnë nga përvoja, por përvoja që ne kemi me njerëzit mund të jetë e kufizuar. Shumica prej nesh nuk I njohin njerëzit që vijnë nga një racë apo etni tjetër. Ne më së shumti njohim njerëzit që janë si ne. Prandaj kur ne shohim dikë që duket ndryshe nga jashtë, gjykimet tona të çastit nuk janë të bazuara në përvojën tonë. Ato janë të bazuara tek idet nga njerëzit e tjerë ose tek historitë që dëgjojmë në radio ose televizion. Këto quhen paragjykime dhe shpeshherë gjykimet e çastit të bazuara mbi paragjykime janë të gabuara. Zakonisht pamja e jashtme e një personi nuk na tregon shumë se kush është apo si është ai person. Është e natyrshme të bëjmë gjykime të çastit rreth të tjerëve. Megjithatë, kjo nuk është gjithnjë e vërtet. Për shembull, imagjinoni sikur shikoni një person me ngjyrën e lëkurës ndryshe nga e juaja. Mund të keni mendime të tilla si unë jam më I zgjuar se ai ose ai është I keq. Këto nuk janë gjykime të mira të çastit. Këto lloj mendimesh janë gjykime rreth karakterit dhe aftësive të një personi. Ndonjëherë na duhet të marrim një vendim të shpejtë rreth një personi për të mbrojtur jetën tonë. Nëse shohim dikë që ka në dorë një armë, atëherë do të ishte shumë e drejtë të bënim gjykimin e çastit për t'u fshehur apo për të vrapuar. Njerëzit bëjnë gjykime të çastit çdo ditë, por varet nga ne se si I lejojmë ato të ndikojnë në jetën tonë. Është e rëndësishme që të jemi të kujdesshëm për të mos I lejuar këto gjykime të çastit të ndryshojnë mënyrën se si e shohim dikë. Mendoni pak se si ndikojnë vendimet tuaja të çastit në jetën e përditshme. Mund të befasoheni. Po ju, çfarë gjykimesh të çastit bëni? A jeni penduar ndonjëherë për një vendim të shpejtë? #thurje Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. #thurje Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. #thurje Thurje në Radio 7. Në Radio 7.